Mirëmbrëma miq, atyre nuk ka se si të ndodhë ndryshe për faktin, sepse edhe këto ditë nuk është se po prodhojnë ndonjë ngjarje politike. Njerëzit janë të lodhur nga festimet e vitit të ri, ca nga fishekzjarët, ca të tjerët nga të ngrënët, megjithatë jemi në fundin e këtyre festave dhe gjithashtu edhe në fillimin e një viti i cili është viti i parë i plot parazgjedhor dhe është viti i cili do përcaktoj edhe 4 vitet që vinë për faktin e thjeshtë se kush ka ndërmend të rrinë në pushtet, siç është rasti i Partisë Socialiste dhe i Edi Ramës, duhet të ndezi motorët e fushatës elektorale, në fakt shenjat u dhanë që në 2023-in, ndërsa kush është në opozit duhet të shikoj koalicionet e mundshme. Unë doja të përqendrohesha pak tek rasti i Foltores, ku Berisha është në arrest shtëpie, ndërsa përkrasit e tij rrinë poshtë penxheres së tij, duke pritur që zhvillime që as ata vetë nuk e dinë se çfarë do jenë. Megjithatë, neve që e shohim nga jashtë, mund të bëjmë një rekomandim, megjithsa unë jam i bindur që kjo është pak realiste. Një pjesë atyre që u bashkuan me Berishën ishin të mendimit që po bashkuan me Berishën për të larguar Luzim Bashën, pastaj do largojnë Berishën. Kjo mu duk në fakt një lloj strategjie, le themi, pakëm në tokë, jashtë realitetit. E me gjitha të. Ata që kanë pasur ndërmend që të largonin Luzim Bashën, nuk e larguan dot nga PD-ja, por e ndan PD-n dhe për momentin kanë marrë, për momentin po them, mendohet që kanë marrë fetën më të madhe të elektoratit të PD-s. Sepse në fakt në këto momente nuk e dim, situata është shumë kaotike brenda radhë të elektoratit, për të vetëm një votim mund të zgjidhte, se sa janë me Foltoren, sa janë me Bashën dhe sa janë ftohur nga kjo punë. Gjithsesi, për ata që i hynë kësaj aventure, është koha që të marrin Berishës, kohë më të përshtatshme nuk kanë. Luzim Basha nuk i pengon më, e kanë hequr, Berisha është i mbyllur në përshfi, urdhrat i transmeton në përmjet të shoqës, ku e shoqja jeton të bijës dhe e bija përpiqet që të mbaj të karikuar elektoratin, por dihet që mesajet nuk mjafton që të transmetohen, po duhet që edhe lajmësi të ketë atë klasin e vetë dhe të ketë karizmën e vetë që ti mobilizoj ndjekësit. Unë nuk e di se sa e ka Argita Maltezi, por di të them që ajo nuk ka eksperiencë politike dhe nuk ka një eksperiencë klanesh brenda formacionit politik. Kështu që koha atyre që thoshin të iki të heqi Berisha Bashën, se pastaj neve do heqim Berishën, ka ardhur. Mund të heqin Berishën, mund të marrin Foltoren, madje në këtë mënyrë marrin drejtimin e Foltores, dhe e bëjnë atë një pol, një pikë rëndese për të bashkuar elektoratin, sepse tashmë me heqen e Berishës edhe PD-ja zyrtare, Lulbasha nuk kanë një penges të justifikueshme, që unë nuk besoj se ata do bashkojnë, ata do përpiqen që të marrin elektoratin në PD-s, por nuk i pengon gjë që të bashkohen, nuk i pengon edhe ata deputet të valenca politike të cilve unë dyshoj, sa a vlenë, as vlenë elektorat për të marrë në një vot, por janë ata deputet që s'janë as me njërin grupim dhe as me tjetrin. Kështu që ka ardhur koha ta marrin, tashti, të flasim realisht, nuk kanë për ta marrë. Mendoj që opozita duhet të shikoj edhe pjesët e tjera, sepse opozita nuk është Berisha, opozita është edhe Luzim Basha, opozita është edhe Partia e Lirisë, megjithëse edhe kjo e dyshimtë është se çfarë vota shka, opozita është edhe Dashehi, opozita është edhe Gonduka, të cilët të gjithë këta kanë mundësi, janë të testuar paka shumë në elektorat, dhe kanë mundësi që të forcohen, kanë mundësi që të forcohen, dhe të le themi të marrin atë pjesë të elektoratit të djathtit cili është i zhgënjur nga mishmashi që ka ndodhur brenda PD-s. Gjithsesi, kjo mbetet për të parë se kush do prevaloj
sinqerisht, unë nuk besoj që brenda foltorës ka ndonjë individ që mund të organizohet edhe mund të marri komandën Berishës dhe ta përzojë nga foltoria, megjithëse kushte më ideale nuk ka, por nuk mendoj që asnjëri prej tyre ka ndonjë kapacitet politik që të largoj Berishën, prandaj gjithashtu nuk besoj që ata e kanë këtë synim. Për mendimin tim, shumica atyre aty janë për të marë një vënd punë si deputet në legislaturën e arshme. Kështu, unë ju falenderoj që më dojë që si gjithmonë ju rikujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga dhe naturisht të lini edhe komentin tuaj. Falemderit dhe natën e mirë.